Një një pallat në lagje qendrore të qytetit të Durrësit ka ndodhur një fenomen i ndeshur shpesh vitet e fundit. Banorët që kanë bërë blerje të apartamenteve në këtë pallat janë përplasur me njëri tjetrin pasi ishin kryer shitje të shumë fishta. Një nga këta blerës prej 4 vitesh seanca gjyqësore, Claudian Kapiti, thotë se sipas dokumenteve të prokurorisë, pallati ka 36 hyrje për të cilat janë realizuar 63 shitje, saqë është shitur deri edhe taraca si hyrje banese. Kjo ka sjell një situatë të rëndë, thekson Kapiti, mes blerësve të mashtruar. Mbrapa nesh ndodhet një godinë e cila nuk është thjesht godinë, por është një objekt i ndërtuar nga një subjekt i veshur nën petkun e një ndërtuesi për rradh parkit që qenë një mashtrues. Faktikisht ka shfrytzuar hapësirat ligjore për ta shitur gjithë këtë pallat që shihni ju, secilën hyrje mbi 3 herë shitje. Do të thonë janë 36 kontrata si mos e tinit prokurisë dhe janë 63 shitje. Ka një përplasje të madhe midis personave të cilët kanë bler hyrje këtu pallat. Është një situatë e cila praktikisht ka prodhuar një situatë të masë të rëndë sociale, kur shumë familje pretendonin që të hynin në shtëpitë e tyre, dhe ndërkohë pallati rezulton i shitur më shumë se një herë secila hyrje, duke filluar nga podrumi i pallatit dhe shitur edhe taraca e pallatit, duke argumentuar se është hyrje. Hyrje që ka bler Kapiti ka patur 3 shitje, thekson ai. Seanca gjyqësore kanë përfunduar me vendimin për t'i kthyer lekët e paguara, por nuk zbatohen dot. Hyrja ime është shitur 3 herë. Unë kam qenë blerës e dytë, kam bërë seanca gjysore mbi 10 seanca, kam marrë drejtën e kthimit shumës, por ndërkohë që kam çuar edhe për ekzekutimin e vendimit tek mbarusit dhe urdhat e ekzekutimit të vendimeve të gjykatave janë të pa ekzekutuar nga përmbarusi. Situata ka precipituar në shumë seanca gjyqësore me shumë blerëzve të mashtruar. Kapiti kërkon që të ndërhyjet më me efikasitet nga shteti për të mos u lënë shtek abuzimeve të rënda me pasoje sociale. Tu ka shumë pra blerësa që janë shitur hyrje, kanë hyrë në përhyrje të tjera të cilat kanë gjatë lira. Të gjithë këtu kanë të drejtë, por duhet patjetër një ndërhyrje ket një, po themi një zgjidhje të mirëfillt, ku edhe instancat qytetore të ndërhyjnë për të zgjidhur përfundimisht këtë situatë këtu, sepse kemi dhe njerëz që janë në mënyrë abuzive, që nuk ekzistojnë as në aktet e prokurisë, as në kontratat e shitblerjes, por edhe njerëz që kanë paguar shumë të vogla parash dhe sot kanë bllokuar hyrje. Kapiti bën thirrje prokurisë që të rifillojë hetimet për këtë pallat, pasi përsëri ka përpjekje nga të tjerë që përpiqen të spekulojnë me hyrjet e ndara, edhe pasi prokuroria ka hartuar listat përfundimtare të blerësve të mashtruar.